Ish kryeministri Sali Berisha dhe thëndriti Amar Maltezi kanë zgjedhur që t'i dërgojnë me post kundërshtimet e tyre për akuzat e ngritura nga prokuroria e posaçme mbi dosjen Partizani. Avokatët e ish kryeministrit janë përgjigjur me një material 250 faqesh të gjitha pretendimeve të SPAK. Berisha dhe Maltezi janë të pandehurit e fundit nga 5 të tillë në dosjen Partizani që depozitojnë prapësimet. Më herët paraqiten kundërshtimet edhe dy biznesmenët Fatmir Bektash i akuzuar për korrupsion dhe pastrim të parave, Xhimi Begeja i akuzuar për pastrim të parave, gjithashtu edhe financiera Andja Pusina, edhe kjo e akuzuar për pastrim të parave. Më 11 shtator SPAK i komunikoi Berishës akuzën korrupsion pasiv, ndërsa dhëndrit të tij Amar Maltezi, korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Dy prokurorët Keleda Millonaj dhe Arben Kraja kanë mbyllur hetime dhe dosja i ka kaluar gjykatës posaçme, që do të zhvillojë një seancë paraprake për të vendosur nëse do të nisë gjykimi për pesë të pandehurit apo ka nevojë për të tjera hetime.